Përshëndetje miqtë të televizionit tonë, mirë se po takohemi edhe kësaj radhe. Shfrytëzoim që të gjitha femrave t'u urojë festën e 8 marsit. Përndër të kësaj feste, ne sot kemi ardhur në restoran Orën, ku është duke argëtuar të pranishmit këngëtarja Lore. Pra, edhe ne sonte e kemi të pranishëm televizionin Dasma, i cili do kujdeset për të marrë pamje nga kjo atmosferë e paharruar. Allahu ju qof, faleminderit shumë që keni ardhur. Ajde, po du jema! Kale, kale! Miq, jam këtu me njërën prej të pranishmeve në këtë mbrëmje të Lore. Zonjë, urime të marsi! Urime gjithë në nave, shqiptare ka janë në mban vot. Qysh po kalën? Mirë shumë. Cili kish me qenë urimi juaj për gjitha gra? Po durata që ke marrë sot, cila ka qenë? Po, durata me e bukura, me që ma ka uruar të të matë, së dita me lumtura në botë. Po durata, qëfar durata ke marrë sot? Një që tash e ku marrë pa ma herët një buxhet lule, që tash jam këto, pra e, muzik, me të gjithë në natë botës. A një tjere qofë? Në ndjerë qofë, edhe juve, Zonjë, përshëndetje dhe urime të marsin. Gjithashtu edhe për juve përshëndetje. Apo më tregon që shpo kalen? Është një atmosferë e papërshkrueshme, jam me vajzat, me vjerën. Unë emrin personal, dasha t'ju uroj gjitha nënave dhe motrave, kudo që ndodhen, festën e gruas. Po durata që e ke marrë sot, cila ka qenë? Ko marrë shumë durata, po e veqej vetëm një nga gjali vogël. Më ka befasu shumë, ka qenë një durat që shumë gjatë do të kujdoj. Po, mesaj juaj për që ta në natë? Po, di, tjenë shumë kujdesme, ndaj fëmijëve tyre, ndaj familjeve tyre, se gjëja ma e që muar për mua shumë i familja. Zonjë, falinderit shumë, ne ju urojmë një mbrëmje të këtë qënë. Falinderit gjithashtu dhe juve, miru kamë. Ku në durata që e ke marë, sot? Durata ma e mirë, që e një marë të shantë. Kish me qenë urimi juaj për gjitha femrat? Urimi im, kishë me qenë që vazhdoni qëllimet e juaja, mu të ndonë, për qëllimet e juaja, dhe të arrinë. Kani me të vëni, për shoshin e madhe, për shoshin e qikave, se shumë ollove, në qiklete me bale, ullove ka e matida,
na shkojna sonde, e qa po bujna, bujna sonde, se jena mbrejnë, se jena mzërë. Sa në shushia ku porishi, e ajë mund nga një bashkishi, e gëna nëngë për pjanë të deri, në ku të sheri. Bravo, bravo, për muzika, bravo. Bravo, bravo, për këtë mitin dhe bagin, bravo,
tani e pjesë atmosfera që unë nuk do të haroj për ije. Bravo! Do afër vetes kam këngëtaren Lori, cilën do ta pyesim se si është duke kaluar sonte. Nuk kam fjalë, është no comment, më duket që dhe vetë e pat. Është një mbrëmje që sinqerisht do ta mbaj shumë në kujtesën time. I falenderoj të gjitha motrat, nënat që ndodhen sonte këtu edhe gocat e vogla. Pa mas, sepse sinqerisht më kanë bërë shumë të lumtur edhe me të vërtetë kam ndjerë që kam një publik të mrekullueshëm edhe fansat të mrekullueshëm. Po ndonjë dhuratë që ke marrë sot ai kishe veçu? Me të vërtetë un zakonisht për festa i marr më me vonesë dhuratat për arsye të kohës, sepse un sot kam qenë edhe ditën në një mbrëmje, s'mund t'i them, po në një mbasdite. Kështu që pres nëse do më dhuroj dikush dhuratë se di. Po zakonisht kjo është festë nënave, kështu që edhe nuk pres. Nuk e kam patjetër. Po urimi juaj cili kish me qenë për festën e 8 marsit? Dihet, urimi im i uroj gjitha nënave shqiptare ku do që ndodhen në radhë parë shëndet. I uroj gjithë të mira që i donë zemra, paqin, lumturi, sa më shumë lumturi. Edhe normal u gëzofshin me fëmijët e tyre, me fëmijët e tyre, sepse nëna dihet që për fëmin bëhet kurban, i themi në. Lori, faleminderit shumë për kohën tuaj dhe urojmë që të kaloni sa më mirë. Ishte e kënaqësisht era parë që un jam në intervistë për televizionin Dasma, edhe pse më keni ftuar, po mundësia ka qenë nuk ka qenë, domethënë sepse un kam qenë jashtë vendit. Por me kismet do kemi dhe raste të tjera. Ju uroj shumë suksese. E shikoj shpesh herë kur kam kohë, edhe më pëlqejnë emisionet e juaja, janë shumë të lezetshme. Kështu që ju uroj sukses dhe shumë faleminderit. Faleminderit shumë, ju mirpresim. Patjetër, me kënaqësi. Nuk e din. E kom, akoma që i duhet rakite për këtë trup kashtë mirë dhe për Lori. E në gjerit shumë. Se dhe tre fustona i kish atje këtu që ndërkuj ndërën. Edhe në fund këm e kru në pijama. Si ka për në vetë? Në gohë se ti. Nuk e kam ndërmën me plek të sot dhe si kam pijama në vetë. Rimej se kjena ven që është mos me flajta. Dhe sa mirë bëhat me flajta na. Që është mos me flajta, jenë normal. Laj se kjena ven, dash laj vetën, dash vetë i dyti, që është dush? Ka problem. Jo për muf, vetë i dyti në është pak ma mirë. Qërë Lori, se ti në është edhe se dim, kur është kriju dyjaja. Zotë e ka kriju vesh femnen. A për këtëm? Edhe tash kur e ka zotë që femnë është duke nasë shumë, që ka me bo që i tjelë moshme. Edhe kur më ditë me sy femnë asë kam po. Të raftë e mira i shabë. Mirë se të kemi dhe beqarë, kështu që isha dhe të martëm së shpejti. A ki të shira jo? Qërë, na familjarisht i na martuë prej babgjyshit, aja është aksident me vedije mu martuë. O mënoj, mu bo aksident me kërë këtë normal, ama mu martuë është aksident me vedije. Aj takserat në vjen edhe neve kur nuk e di në kështë që hëvesh me gzimin për hajrë shala. Gratë që shini. Po thonë që po të jeva nuk ka pare, nuk është e vërtet. Vesh frizura që të jenë 10.000 euro. A kur që është nuk mu ishi, vesh milon flëpte dhe me orda, vëdim? Se lezova një thonje, Lori, ke bukurim të folë zoti, po dëdëron dhe dhëtë me bleve. Ke shumë e mirë. Nuk pes gati, ma shumë në irë, dhe vesh me po Lori, nësë unë jem Prishtinë sante, patë ke sërë që si në mujtë me konë sante, këtë mosafirës të shaknash me njështë temi. Ha? Ti e ke pa. Pa, jashtë ke tim që është të thonë gjithë. Ka përshko kush me pakal? A ka mundësi një dorë të rëkitë shumë të madhe për rësëran të orën, për rësëran shumë i mirë. Kishim përgatitur për ju sonte deri në takimin të orë të ardhshëm, mirë mbetje. Jo nona, urinë të mosit, tani ka pak. Kush ta që lei? Kush? Po kodi sa kanë ne, a? Ka dalë pa moda për disfyra, ke dhe? Hajde. Ne di tre pothuajse.